Kryeministri i Kosovës nuk pranoj që të bëhet pjesë e takimit në Shkup të Ejntën. Por, në kryeqytetin Veri Maqedonas, një dit më vonë që ndroj zëvëndësja e ti, Donika Gërvala. Ministria për punë të jashme dhe diplomaci rikonfirmoj qëndrimin e qeveris ku bën pjesë kundërnismës së njërë si mini Shengeni Balkanik e që tani e tutje do të njetë si Balkani i hapur. Këtë nism të nënshkrua nga presidenti sërb Aleksandr Vučić dhe kryeministrat i Shqipëris dhe Maqedonisë së Veriut Edi Rama Zoran Zaev Gërvala po i konsideron të rezikshme në rrugën e bashkimit evropian. Si Republike Kosovës, iniciativën e Novi Sadit në ndërkohë të mini Shengenit që nga dita e djeshme të Balkanit të hapur e konsiderojmë të rezikshme. Pse e konsiderojmë të rezikshme? Sepse krijohet përshtypja sikur përçohet mesazhi sikur kemi alternativë ndaj rrugës sonë të përbashkët si rajon drejt BE-s. Sipas saj, iniciativa të tilla nuk janë asgjë e re. Ne kemi një proces të përbashkët të rajonal ku jemi të gjitha vendet e rajonit, procesi quhet procesi i Berlinit. Aty kemi disa vite që përpiqemi të shtymë përpara marveshje të cilat prekin të gjithë qytetarët tanë. Dhe ne konsiderojmë që hapja e iniciativave paralele të cilat në thelb nuk paraqesin diçka të re, është e rrezikshme për atë se si ne e shohim veten në rajon, por edhe si shihemi nga BE-ja. Përveç Kosovës, kësaj nisme nuk janë bashkangjitur as Mali i Zi e as Bosnjë e Hercegovina.